Përshëndetje për gjithë të nderuar shikues, nga unë dhe kolegu Harbi Aliaj, ky është edicioni qendror informativ. Do të jem me kolegen Senada Jaho, më parë njohim së bashku me titujt kryesor. Lulzim Basha komentoi për herë të parë foton ku ka dalë me vllain e njërit prej të kërkuarve për 3.4 milion eurot. Ai tha se nuk i njeh gjithë personat që takon, por shtoi se publikimi i saj tregon që balla është kapobanda. Lulzim Basha dhe Taulant Balla do të përballen në gjykatën e krimeve të rënda në datën 10 korrik, ditë kur do të fillojë dhe shqyrtimi i padisë së kreut të deputetëve socialistë ndaj kryetarit të Partisë Demokratike për shpifje, lidhur me 3.4 milion euro të gjetura në Toyota Yaris në qytetin e Durrësit. Kryeministri Edi Rama njoftoi sot ngritjen e strukturës së negociatave dhe thellimin e reformave në vend deri në qershorin e vitit të ardhshëm. Sipas tij, BE nuk ka vënë kushte të reja për Shqipërinë, por thjesht ka nënvizuar të gjitha udhëzimet e dhëna. Shumë gjykata në vend ndodhen në prag kolapsi, kryetarëve të 11 prej tyre ju ka mbaruar mandati, ndërsa 11 të tjerëve ju mbaron për pak muaj. KLD nuk ka kompetencë që të kryejë zëvendësime, ndaj kërkon ndihmën e Euralius. Bëriti në vendlindje trupi i pajeti 21 vjeçares Angela Meçani, e cila disa ditë më parë u vra dhe u hodh nga makina në rrugë në Itali. Familjarët kërkojnë dënim maksimal për autorin e krimit. Ata gjithashtu falenderojnë News24 për hapësirën që i dha kësaj çështje dhe agjencinë funerale që tregoi gatishmërinë për të sjellë trupin në Shqipëri pas një kosto. Në Bruksel u arrit marrëveshja që kampet për emigrantët të ngrihen vullnetarisht nga vendet e Bashkimit Evropian, ku do të përcaktohet se cilët emigrant janë të parregullt dhe që duhen kthyer. Autori i masakrës së dieshme në redaksinë e gazetës amerikane kreu krimin në shenjë hakmarrje për shkrimet që kjo gazetë botonte, ku e denonconte atë si përndjekës të një gruaje në Facebook. Brazili nuk bëri një paraqitje shkëlqyese në fazën e grupeve, por gjithsesi vazhdon të jetë pretendent kryesor sipas kuotave të basteve. Këto të fundit vazhdojnë të besojnë tek Spanja dhe Belgjika, ndërsa Argjentinës, Anglisë dhe Francës i jepen shanse të njëjta. Ndoqë titujt kryesor, ju ftojmë gjithësisht me edicionin. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha komentoi për herë të parë foton ku ka dalë me vllain e njërit prej të kërkuarve për 3.4 milion euro, të cilën Taulant Balla e publikoi gjatë seancës së fundit plenare. Ai tha se nuk i njeh gjithë personat që takon, por shtoi se publikimi i saj tregon që Balla është kapobanda. Një ditë pasi Taulant Balla i bëri publike foton me vëllain e njërit prej personave të kërkuar si porositësin e milionave euro në Toyota Yaris, Lulzim Basha zbuloi rrethanat e fotos së shkrepur në zyrën e tij. Parashtrimi i fotos vërteton vetëm se Taulant Balla është kapobanda. E ka marrë atë nga banda Elbasanit. Unë takoj me mira njerëz si politikan, nuk e mbaj mend, as nuk ka prezantuar njëri me atë person. Është apo s'është ai, këtë s'mund ta them unë, një gjë është e saktë. Nëse është ai, ta marrin ta arrestojnë sot, tani. Por jo, nuk e mbaj mend, disa thonë që mund të ketë qenë në kuadër të një fushate të zgjedhjeve të pjesshme në Dibër. Po e kam të pamundur për momentin, sepse siç e dini unë takoj me mira njerëz. Personi fjalë nuk më thot asgjë. Edhe pse demokratët ju rikthyen normalitetit parlamentar, betejë e opozitës nuk do të ndalet. Partia Demokratike nuk i ka votat për të ndaluar projektligjin që jap rrugë shëmbjes së teatrit, por Lulzim Basha foli për një plan për të ndaluar miratimin e projektligjit në parlament. Sparin e do të kundërshtojmë në komisionet parlamentare dhe në seancën e 5 korrikut, me gjitha format dhe mënyrat parlamentare këtë projekt grabitje. Kjo është grabitje. Në së dyti, ne do t'i kërkojmë presidentit të Republikës, po s'bëhet pjesë e kësaj grabitje dhe t'i vërë veton. Së treti do t'i bëjmë presion faktorit ndërkombëtar, i cili ka një përgjegjësi se vendi është pa gjykatë kushtetuese, që të bëjë gjithçka për të ndaluar këtë grabitje. Dhe së katërti, do t'i bashkohemi qytetarëve në protestë, do t'i thrasim qytetarëve në protestë dhe do të protestojmë për të ndaluar këtë grabitje. Replika me kryeministrin për negociatat nuk mungoi as në këtë dalje të kryeopozitarit. Pa luftuar krimin dhe drogën, pa larguar politikanët e lidhur me krimin, pa larguar politikanët e korruptuar Shqipërisë, nuk do t'i hapen negociatat as në vitin 2019. Kryetari i Partisë Demokratike Basha dhe kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Balla do të përballen në gjykatën e krimeve të rënda. 2 ditë pas depozitimit padisë për shpifje që Balla bëri ndaj Bashës, gjykata e krimeve të rënda ka vendosur datën e seancës gjyqësore në datën 10 korrik në orën 13.
Kreu i grupit parlamentar të socialistëve u etiketua në parlament nga Basha si garantuesi 3,4 milion eurove të sekuestruara në 2 automjete Toyota Yaris në portin e Durrësit 3 ditë përpara bllokimit të tyre nga policia. Këto para, sipas Bashës, ishin të destinuara për një nga klanet të drogës në Elbasan. Gjasat janë që krime të rënda të shpallin mos kompetencën si në rastin e çështjes së Shkelzen Berishës me Taulant të Ballën, megjithatë verdiktin do ta jap gjyqtari i çështjes Luan Hasneziri. Deputeti demokrat Ervin Saliani shpjegoi pse u paraqit ente në kuvend me Toyota Yaris dhe çanta me euro. Saliani tha se përdori figurativisht çështjen më të nxehtë momentit për të treguar arsyet pse Shqipërisë nuk i hapen negociatat. Deputeti demokrat foli edhe për foton ku vllai i porositësit të Toyotave shfaqej për krah Lulzim Bashës. Ja ku e ke. Ja ku je Lulzim me vllajin. Deputeti i Partisë Demokratike Ervin Saliani deklaron se fotoja e Bashës me vëllain e porositësit të Toyotave me euro është realizuar në festën e 26 vjetorit të themelimit të Partisë Demokratike, kur çdo qytetar hynte e dilte lirisht në selinë e kësaj partie dhe mund të bënte foto me drejtuesit më të lartë të saj. Fotoja asaj dite për shembull, që nuk e di nëse janë ata personat apo jo, po më kujtohet që është datës, më kujtohet si ngjarje që është dita e hapur që bëri Partia Demokratike me rastin e nëse ka qenë 26 vjetori i themelimit të partisë, si datë përkujtimore, ku hapën gjitha zyrat e partisë dhe cili do qytetar hynin në zyrat e gjithë zyrtarëve të Partisë Demokratike. Kjo nuk tregon asnjë, është një përpjekje mirane, dëshpëruar për treguar lidhje që nuk ekzistojnë. Lidhjet ekzistojnë nëse ka disa fakte të kronologjike, siç ka në lidhje me qeverinë. Po kjo kultura këtu që nëse të bëhet një akuzë, të ktheu me një akuzë tjetër, kjo është bajate, është e shpifur. Në një intervistë për Balkan Web përballë gazetarit Erion Skëndaj, deputeti demokrat ka folur dhe për fatin e çantave me euro, me të cilat u pa të hynte në parlament, si dhe për skenarin e papërmbushur ditën e njëjtë gjatë seancës plenare. Çantat i lash në korridorët e kuvendit për të kontrolluar dhe në pas për të futur seancë në mënyrë simbolike kur të kisha fjalën, por me sa u duk deputetët apo qeveria e rilindjes, nëse shikon para i bëjnë sytë xixha dhe kishin vjedhur edhe ato që ishin para falsa dhe nuk i gjeta dot më. Kishin kartë moneda falsa dhe ishin të shtypura çanta falsa, po me sa duket ata po panë ngjyrë paraje nuk i shmangën dot vesit për t'i vjedhur dhe nuk i gjeta dot më në korridoret e kuvendit. Deputeti demokrat latënon kuptohej se ekzistojnë materiale të tjera me skandale që implikojnë majorancën, të cilat do të bëhen publike së shpejti nga Partia Demokratike. Duke pranuar diferencën e çeljes së negociatave të menjëhershme me ato të vitit të ardhshëm, kryeministri i vendit Edi Rama deklaroi se kjo kohë në fakt do të shërbejë për ngritjen e strukturave përgatitore. I përgjigjet opozitës për të ashtuquajturat kushte të reja. Vendimin e 25 vendeve në një mendje dhe 3 që mendonin ndryshe për të dhënë pas një viti një datë për negociatat e Shqipërisë, kryeministri Edi Rama duket se i pranoi më në fund. Nga takimi me strukturat e integrimit në Ministrinë për Europën dhe Punët e Jashtme, u kujdes të theksoj se kjo periudhë do të shërbejë për fazën përgatitore. Ka një ndryshim midis çeljes imediate të negociatave dhe çeljes të negociatave në 12 muaj. Këtë nuk mund ta fshehim, por ne do të na duhej një periudhë pune përgatitore, i ashtuquajtur screening, që do të merrte nga 6 deri në 12 muaj. Për kryeministrin Rama bëhet rregohet e pamëshirshme kur vjen puna te plotësimi i kërkesave. Ne të ngrehem të gjithë strukturën e negociatave dhe të thellojmë reformat tona, pasi procesi është jashtëzakonisht i sofistikuar dhe mekanizma nga ato mekanizmat djallëzor që vetëm Bashkimi Evropian mund t'i krijojë. Kohën e gjeti dhe për t'i kthyer përgjigje akuzave të opozitës. Mua vjen sinqerisht për të qeshur, po edhe për të qarë, kur dëgjoj thuhet që Europa ka vënë 13 kushte. Europa nuk ka vënë faktikisht asnjë kusht. Thjesht ka nënvizuar të gjitha kushtimet që ka procesin të fazë.
Duke përmendur vende të tjera në proces negociatash që vijojnë të plotësojnë kërkesat, Rama tha se kjo po ndodhi edhe me Shqipërinë, madje ironizoi duke lënë të kuptohet se ka edhe më të rënda se kaq për hir të BE-s. Kryetar qeverish t'i kërkoj sot që dronte emrin për të qenë pjesë e BE-s. Është e papërfytyrueshme dhe është e pa konceptueshme. Edhe kryediplomati shqiptar Detmir Bushati theksoi nevojën e kësaj shtyrjeje, pasi vendi nuk ishte ende gati për negociatat. Kemi nxjerrë disa mësime, nuk mund të themi që kemi qenë 100% dhe jemi 100% gati. Është një fat deri diku që kemi këtë kuadër kohor dhe do të na krijojë mundësi që të mirë peshojmë të gjitha alternativat dhe të kemi vendimin më të mirë në këtë drejtim. Liderët e vendeve të BE-s nënshkruan konkluzionet për procesin e zgjerimit dhe stabilizim asocimit të miratuara më 26 qershor nga ministrat e jashtëm të Bashkimit Evropian, duke vlerësuar përparimin e bërë nga Shqipëria në veçanti për 5 prioritetet kyçe. Këshilli Evropian është pajtuar që t'i përgjigjet pozitivisht progresit bërë nga Shqipëria dhe përcakton rrugën drejt nisjes së bisedimeve në qershor të 2019-s. Thuhet në vendimin e marrë nga vendet anëtare, por theksohet nevoja për progres të mëtejshëm. Në mënyrë të veçantë, Këshilli ka nënvizuar nevojën kritike që Shqipëria ka për të konsoliduar më tej progresin e bërë në reformën gjyqësore, që në veçanti përmes rivlerësimit dhe për të dhënë rezultate të tjera të prekshme në luftën kundër korrupsionit në të gjitha nivelet dhe në luftën kundër krimit organizuar, veçanërisht në kultivimin dhe trafikimin e drogës, duke ruajtur dhe duke thelluar momentin aktual të reformës. Holanda, një nga vendet më skeptike për zgjerimin e Bashkimit Evropian, ka uruar Shqipërinë pas vendimit të Bashkimit Evropian për hapjen e negociatave në muajin qershor të vitit 2019. Në një reagim në Facebook, ambasada holandeze në Tiranë ka përcjellë qëndrimin e qeverisë ku inkurajohet vendi ynë për të vijuar rrugën e progresit dhe të reformave. Tashmë ka një udhërfyes të qartë për vijimin e rrugtimit deri në muajin qershor 2019. Ka ardhur koha për të arritur rezultate konkrete në të gjitha nivelet në luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, si dhe për të ecur përpara në reformën në drejtësi. Holanda i qëndron në qasje së saj strikte edhe të drejtë se është e gatshme të bashkëpunojë edhe më tej me Shqipërinë në lidhje me këto reforma kyçe për periudhën që vijon, thuhet në reagimin e ambasadës holandeze në Facebook. Kreta kërkon mendim të misioneve të asistencës Euralius dhe Obdat për mënyrën se si mund të zgjidhet ngërçi i krijuar në 11 gjykata në vend, kryetarët e të cilave janë pa mandat. KLD në vështirësi pasi ligji e pengon të bëjë emërime të kryegjykatësve detyrë që i takon Këshillit të Lartë Gjyqësor, i cili nuk është krijuar ende. Këshilli i Lartë i Drejtësisë kërkon ndihmën e ndërkombëtarëve për t'i dhënë zgjidhje ngërçit të krijuar në 11 gjykata, të cilat kanë mbetur pa drejtues, për shkak se kryetarëve u ka përfunduar mandati. Në mbledhjen e së premtes, Këshilli vendosi t'i drejtohet me shkresë zyrtare misioneve të asistencës, Euralius dhe Obdat, duke u kërkuar mendim se si mund të kapërcehet ky moment që mund të prodhojë edhe pasoja të pariparueshme në këto institucione dhe vonesa në dhënien e drejtësisë. Në këtë situatë u arrit pasi referuar ndryshimeve të reja ligjore në kuadër të reformës në drejtësi, Këshilli i Lartë i Drejtësisë nuk mundet të emërojë apo të caktoj qoftë edhe përkohësisht kryetarët e gjykatave. Kompetencën për këtë e ka Këshilli i Lartë Gjyqësor, por për shkak se ky institucion nuk është ngritur ende dhe gjasat janë që një gjë e tillë të mos ndodh edhe për disa muaj, nevojitet marrja e masave për t'i paraprirë ndonjë kolapsi të mundshëm. KLD pritet të marrë një vendim pasi të njihet me mendimin e misioneve të asistencës. Referuar relacionit të administratës së Këshillit, rezulton se u ka përfunduar mandati 11 kryetarëve të gjykatave. Bëhet fjalë për gjykatat e apeleve në Vlorë, Korçë, Gjirokastër, Durrës dhe apeli administrativ, si dhe disa gjykata të rretheve gjyqësore. Në 6 mujorin e ardhshëm, thuhet në relacion, u përfundon mandati edhe 11 kryetarëve të gjykatave të tjera, çka mund ta thellojë edhe më shumë kolapsin. Në dokument thuhet gjithashtu se i ka përfunduar mandati edhe kryetarit të gjykatës për krime të rënda, por ai do të vijojë të ushtrojë detyrën deri në ngritjen e gjykatës së posaçme dhe zgjedhjen e kryetarit të saj. Prej disa kohësh 4 gjykata drejtohen nga kryetarë të komanduar.
Familjarët e 21 vjeçares Angela Meçani, e cila disa ditë më parë u vra dhe u hodh nga makina në rrugë në Itali, kërkojnë dënimin maksimal për autorin që kreu krimin makabër. Ata falenderojnë njëkohësisht televizionin News24 për mundësinë që ju dha atyre që të shprehin shqetësimin e tyre në emisionin Me zemër të hapur, ku një agjenci funerale tregoi gatishmërinë për të sjellë trupin në Shqipëri pa asnjë kosto. Të marrë dënimin më maksimal nga gjykata dhe alëm gjykatës e prokurorisë për të dhënë meritën e fundit të gjykimit. Pas mbërritjes në Shqipëri të trupit të pajet të 21 vjeçares Angela Meçani, e cila u ekzekutua këtë 11 qershor në Torino të Italisë, familjarët lusin që autori i krimit makabër të marrë dënimin e merituar. Teksa tregojnë se në trupin e vajzës kishte dëmtime të shumta, familjarët thonë se vetëm dënimi maksimal për vrasësin do të mbyllte çështjen. Kriminali i kësaj çështje të penalizohet me dënimin më të rëndë që i përket, duke u parë nga krimi i jashtëm që është bërë, edhe dhimbjet që na ka dhënë neve, deri në organe më të larta, do ta ndjek çështjen, derisa të marrë një drejtësi dhe të vetë drejtësia aty ku është. Për shkak të kushteve të vështira ekonomike për të sjellë trupin në Shqipëri, familjarët e Angelës u drejtuan emisionit Me zemër të hapur në News24. Kjo thirrje shkoi në vesh të pronarit të një agjencie funerale, i cili mundësoi transportin e trupit të pajet drejt Shqipërisë pas një kosto për familjarët. Mbasi vajtëm te stacioni televiziu 24, atje ram në kontakt me personin, duke bashkë bizetuar me ata, ai çfarë dëshirën në familjen e tij, edhe duke dhënë atë dëshirën, tha që këtë fëmijë do ta sjellun nga Italia dhe në Shqipëri. Edhe ashtu u vendos. Gjatë transmetimit në emisionin Me zemër të hapur, me qenë se ishte të drejt Bajrami, vendosëm me të gjithë shpenzimet tona ta kryejm transportimin e së ndjerës nga Torino në vendlindje. Nga ana jonë si agjenci funerale e kemi bërë të mundur brenda 36 orëve transportimin e trupit nga Torino në Fier. Deri më tani nuk ka asnjë të ndaluar për vrasjen e 21 vjeçares. Mediat italiane e përshkruan si një ekzekutim makabër vrasjen e Angelës, pasi e hodhën në rrugë nga një makinë teksa ishte në ecje sipër. Mbetet ende pa autor plagosja e 3 të rinjve në Tiranë mesnatën e 27 qershorit. Në ndihmë të policisë nuk erdhi as marrja në pyetje e njërit prej të plagosurve, i cili tha se nuk i kishte parë atentatorët. Një borxh i pashlyer nga vëllezërit Rivelino Eugene Mumajesi dhe vijimi i konfliktit nisur në mars të 2017-s, ku plagos në krah Eduard Duka, janë pistat e hetimit ku po punon policia. Një borxh i pashlyer nga vëllezërit Rivelino e Eugene Mumajesi dhe vijimi i konfliktit të nisur në mars të vitit 2017, ku plagos Eduard Duka, janë pistat e hetimit ku do të punojë policia për të zbardhur plagosjen e 3 personave në kino studio më 27 qershor. Mesnatën e 27 qershorit, 2 persona ende të pa identifikuar nga policia qelluan me breshëri ndaj të rinjve, duke lënë të plagosurit vëllezërit Rivelino dhe Eugene Mumajesi, si dhe mikun e tyre Ibrahim Durollari. Objektivi i atentatit dyshuat të kenë qenë 2 vëllezërit, të cilët morën plumba në këmbë dhe ndodhen në spitalin e traumës, jashtë rrezikut për jetën. Mjekët thonë se Rivelino doli nga reanimacioni dhe gjendja e tij konsiderohet jashtë rrezikut. Kritike vijon të jetë gjendja e 28 vjeçarit Ibrahim Durollari, i cili për shkak të plumbave të marra në bark ra në koma. Mëngjesin e Supremtes gjendja e tij u përmirësua dhe tani ndodhet në reanimacion në gjendje të rëndë. 3 të plagosurit janë me precedent të mëparshëm penal në fushën e vjedhjeve dhe të shitjes së narkotikëve. Për shkak të këtyre precedentëve, vëllezërit Rivelino dhe Eugene kanë ndërruar mbiemrin e tyre nga Hamajesi në Mumajesi. Policia vijon të shoqërojë persona që mund të kenë ndjeni për ngjarjen dhe po kqyr kamerat e sigurisë në zonë për të bërë të mundur identifikimin e autorëve. Në ndihmë nuk erdhi as pyetja e një prej të plagosurve. 24 vjeçari Eugene Mumajesi ka thënë para uniformave blu se nuk i ka shquar atentatorët dhe se nuk e di motivin se përse ra prej e sulmit me armë. Në ditët në vijim do të merren në pyetje dhe 2 nga të plagosurit e tjerë. Duke i u referuar raportit të Departamentit Amerikan të Shtetit, ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj tha se lufta kundër trafikimit personave është prioritet për qeverinë shqiptare, por ajo nuk mund të përmbushet pa bashkëpunimin kombëtar dhe atë rajonal.
Në aktivitetin e zhvilluar në Tiranë, ku ishin morën pjesë dhe ambasadorë të Britanisë së Madhe, ministri tha se do të identifikohen dhe trajtohen të gjitha rastet e emigrimit pa rregullt që shihet si një rrezik për trafikimin. Qeveria shqiptare e ka vendosur luftën kundër trafikimit persona si një nga prioritetet e saj, duke fokusuar këtë luftë jo vetëm në goditjen e veprimtarisë kriminale, por edhe në bashkërendimin e punës për parandalimin dhe mbrojtjen e viktimave të trafikimit. Realizimi i këtij prioriteti nuk mund të përmbushet nga një qeveri apo shteti vetëm, pa forcimin e bashkëpunimit në nivel kombëtar dhe atë rajonal. Është përgjegjësia e gjithë secilit prej nesh për të ndërmarrë hapat e dur për adresimin e këtij fenomeni. Për të ndërmarrë hapat e dura, se për hir të së vërtetës, edhe ne si qeveri, edhe të gjithë aktorët e tjerë kanë ende shumë për të bërë në këtë aspekt. Nga ana e Ministrisë së Brendshme janë ndërmarrë një sër hapash fokusuar në parandalimin si të trafikimit të qenieve njerëzore, ashtu dhe të migrimit pa rregullt, që në jo pak raste mbart mi vete rrisje që lidhen me shfrytëzimin apo trafikimin. Sot në Britaninë e Madhe ka një numër shtetas shqiptar të cilë të rritur dhe të mitur, kryesisht që janë referuar pranë mekanizmit kombëtar të referimit atje si viktima të mundshme të trafikimit. Institucionalizimi i bashkëpunimit tonë do të jap mundësi identifikimit dhe referimit të drejtë të tyre dhe angazhimit të përbashkët për t'i marrë në mbrojtje ata, veçanërisht fëmijët dhe për t'i vënë përpara drejtësisë trafikantët. Reforma zgjedhore vijon punën dhe disa prej piketave janë dakordsuar mes palëve. Bashkëkryetari socialist i Komisionit Reformës Zgjedhore, Bledi Çuçi, shpjegon se çfarë do të ndodhë me zgjedhjet e ardhshme lokale dhe ato parlamentare. Në zgjedhjet e ardhshme lokale pritet që disa qendra votimi t'i nënshtrojnë projektit pilot për përdorimin e teknologjisë. Dakordësia të paktën është gjetur mes mazhorancës dhe opozitës në komisionin e posaçëm të reformës zgjedhore, ndërsa puna ka mbetur tek modeli që do implementohet. Projekti pilot do aplikohet në 2019 për zgjedhjet vendore, për në disa njësi administrative, dhe e dyta, a keni për llogaritur kosto për projektin pilot? Nuk kemi në fazën e llogaritjes kostos. Nëse do bëjmë pilotin, pa diskutim do jetë për 2019. Pra duhet gjejmë një sistem që garanton që procesi nuk prishet, sepse në vend që të vëjmë vetllat, pastaj nxjerrim syt. Në bashkëbisedimin me gazetarët, bashkëdhëtuesi i këtij komisioni Bledi Çuçi na çon në 2021 për votën e emigrantëve. Ky model do aplikohet vetëm për zgjedhjet e përgjithshme, pasi për zgjedhjet vendore ato lidhen strikt me njerëzit që banojnë për momentin në një bashki të caktuar. Asnjë dëshmi deri më tani të vullnetit politik për të ndryshuar sistemin zgjedhor, por PS shprehet e gatshme të bëjë ndërhyrje në kodin zgjedhor, që gratë në listat e partive të mos këmbehen në tregun zgjedhor me gjoba që i vjel KQZ. Ne do përdorim çdo instrument ligjor, duke ndryshuar edhe kodin po të jetë e nevojshme, për të krijuar një instrument garantues të përfaqësimit 3%. Jo për ta lënë në vullnetin e një partie e cila është e gatshme të paguajë edhe gjobën për të mos ta përmbushur këtë gjë. Për sa i përket depolitizimit të komisioneve zgjedhore, PS thotë se është gati. Partia Socialiste pa diskutim është gati që të heci me depolitizim të plotë të komisioneve në qendrat e votimit apo në komisionet e zonat administrimit zgjedhor. Ne po punojmë që të gjejmë formulën më të mirë të mundshme. Qendra Kombëtare e Biznesit të renditë si institucioni që ofron shërbimin më të mirë publik, ndërsa më keq që qytetarëve ju përgjigjet aluizni dhe hipotekat. Është ky në fakt vlerësimi që vjen nga klienti misterioz, një projekt që synon përmirësimin e standardeve në institucionet publike. Pritjet e gjata, ambientet e papërshtatshme, mungesa e profesionalizmit nga punonjësit janë disa nga problemet që has klienti misterioz në dyert e institucioneve të shërbimit publik në vendin tonë. Në studimin e kryer në 7 institucione të vendit, nga Instituti për Kërkime dhe Alternativa Zhvillimi, Qendra për Informim dhe Zhvillim, me mbështetjen edhe të 2 organizatave italiane dhe austriake, vlerësojnë se shërbimi publik në institucionet tona mbetet në nivel mesatar. Në vend të parë, qëndron Qendra Kombëtare e Biznesit. Pas saj, shërbime më të mira ofron drejtoria e përgjithshme e tatimeve, gjendjes civile dhe shërbimi i transportit. Performancë më të dobët kanë aluizni dhe hipotekat.
Zëvendës kryeministri Senida Mesi pranon këtë situatë, ndërsa njofton edhe daljen së shpejti pas miratimit nga qeveria të kartës së të drejtave të qytetarit, një dokument publik që do të qartësojë një herë mirë të drejtat dhe detyrimet që i lindin qytetarit në marrjen e shërbimeve. Duam të kalojmë dhe me vendim të Këshillit Ministrave, kartën e qytetarit tashmë përgatitur, e cila do fillojë dhe dalin dhe në qarkullim dhe me shoqërinë civile dhe me donatorët për marrjen e inputit dhe tyre për që në atë qeverisja e hapur dhe transparente. Por klienti misterios ka asur më pak probleme në zyrat e Agjencisë së Ofrimit të Shërbimeve Publike të Integruara. Zyrë kjo e krijuar rishtasi nga qeveria e rilindjes, duke rritur në total performancën e shërbimeve publike në vend. Kryerja e shërbimeve me një ndalesë, miradresimi ankesave të qytetarëve dhe në ambiente të përshtatshme është modeli që synohet të arrihet në ofrimin e shërbimeve ndaj qytetarëve. Autori i masakrës së djeshme në redaksinë e gazetës amerikane e kreu krimin në shenjë hakmarrje për shkrimet që kjo gazetë botonte, ku e denonconte atë si përndjekës të një gruaje në Facebook. Të paktën 5 persona kanë humbur jetën dhe disa të tjerë janë plagosur pas të shtënave me armë në redaksinë e gazetës Capital në Maryland në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Një person me armë zjarri në duar qëlloi përmes derës së xhamit të redaksisë. Punonësit të zënë nga paniku u futën menjëherë poshtë tavolinave. Gazetari i Kronikës së Zezë, Phil Davis, ishte në redaksi në momentin që ndodhi sulmi, i fshehur nën tavolinë. Përmes një statusi në rrjetin social Twitter, ai e ka përshkruar vendngjarjen si një zonë lufte. Nuk e di se çfarë bëri të ndalonte së qelluari, nuk ka gjë më të tmerrshme se sa të dëgjosh të shtëna drejt njerëzve ndërkohë që ti je nën tavolinë. Policia ka arrestuar autorin, për të cilin mediat amerikane thonë se quhet Qershor Ramos, 38 vjeç, dhe në vitin 2012 raportohet se ka paditur gazetën për shpifje, duke akuzuar kryesisht njërin prej gazetarëve. Policia ka bërë më tej të ditur se gazeta ka marrë kërcënime në rrjetet sociale para se të ndodhte sulmi. Vite më parë gazeta Në Fjalë kishte publikuar artikuj ku tregoi se si Qershor përndiqte një grua në rrjetin social Facebook, gjë të cilën ai nuk e ka pranuar. Kur policia e arrestoi pas ngjarjes së rënd, 38 vjeçari nuk kishte pranuar të identifikohej, duke mos bashkëpunuar me policinë. Sa kaq, pavarësisht kësaj tragjedie, gazeta Capital nuk është dorëzuar dhe ka vijuar punën edhe këtë të premte, duke mos e ndalur publikimin e saj. Në faqe të parë ka pikërisht këtë ngjarje me fotografitë e 5 punonjësve të gazetës, me syre 4 gazetarë të cilët mbetën të vrarë pasi u qelluan me armë. Në Bruksel u zhvillua dje dhe sot një samit i Bashkimit Evropian i deklaruar me rëndësi si për të ardhmen e BE-s, ashtu edhe për vazhdimin e ekzistencës së qeverisë aktuale gjermane. Tema mbizotëruese e takimit ishte migrimi. Po para se të ndalemi në këtë temë, në lidhjen tonë në Gjermani me Auron Dodi në Deutsche Welle, fillimisht 2 pyetje për fillimin e negociatave të antarësimit të Shqipërisë me Bashkimin Evropian, ku rolin kryesor e luajti pikërisht Gjermania. Auron, përshëndetje. A janë vënë kushtet reja Shqipërisë për t'i plotësuar deri në qershorin e 2019-s? Përshëndetje. Përgjigjja është e shkurtër, jo. Në një bisedë për Deutsche Welle, ministri gjerman i shtetit Michael Roth na konfirmoi se fillimi i vettingut pra rivlerësimi i gjykatësve dhe prokurorëve e ka bërë Shqipërinë model për vendet e rajonit. Kuptohet që Gjermania dhe shtetet e tjera do të vëzhgojnë si do të vazhdojë vettingu, dhe nëse do të bëhen hapa konkret në luftimin e krimit të organizuar dhe të korrupsionit. Por këto nuk e ndikojnë më vendimin pro Shqipërisë që është marrë tashmë. Do të ndikojnë vetëm ritmet e ecjes së negociatave. Shqipëria dhe Maqedonia kanë bërë padyshim hapa përpara, pa të cilat nuk do të merrej ky vendim i Bashkimit Evropian. Por njëkohësisht i favorizuan edhe faktorë të jashtëm. E para situata aktuale gjeopolitike, këmbgulja e Rusisë, e Turqisë dhe e Kinës për të hedhur rrënjë në Ballkan. Bashkimi Evropian, tani në krizë, donte të tregojë besueshëm për premtimin e dhënë në rast përparimesh të shteteve ballkanike. Dhe së dyti, është fat që fillimin e negociatave për në Bashkimin Evropian e mbrojti Gjermania. Në Evropë ndodh shumë rrallë që të mos dëgjohet në fund Gjermania, kur ajo ngul këmbë për një çështje. Auron, përsa i përket lajmit që qarkulloi në media për ngritjen eventuale edhe në Shqipëri të qendrave të zbarkimit të refugjatëve, a luajti apo luan kjo ndonjë rol të rënd në marrëdhëniet e Bashkimit Evropian me Shqipërinë? I referohem sërish deklaratës që bëri për Deutsche Welle ministri gjerman i shtetit Roth.
Ai tha shprehimisht se ja njohim Ballkanit Perëndimor që deri tani ka bërë shumë për pranimin e refugjatëve. Nëse këto vende tregojnë të gatshme për të na ardhur në ndihmë për politikat e refugjatëve dhe të migrantëve, kjo nuk do të ishte bonus në politikat e zgjerimit, tha ai. Veç kësaj, idenë e ngritjes së kampeve për refugjatët në Shqipëri e ka kundërshtuar si krejtësisht të kundralishme Franca. Në një prononcim për mediat franceze, një zyrtar francez tha se shumica e migrantëve nuk e ka Shqipërinë pjesë të itinerarit të tyre për në Evropë. Pra sjellja e refugjatëve nga vende të tjera në Shqipëri, vend me të cilin ata nuk kanë asnjë lidhje, nuk do të respektonte ligjet evropiane. Po të shohim dhe samitin e Bashkimit Evropian që përfundoi sot në Bruksel. Ura dakord për ngritjen e qendrave të kontrolluara për refugjatët brenda Bashkimit Evropian, si dhe për ngritjen në Afrikën e Veriut të platformave të zbarkimit të refugjatëve. Po, pikërisht lajmi i sotëm është që krerët e qeverive dhe të shteteve të BE-s rënë dakord për ta shpërsuar politikën e azilit në Evropë. Nëse konsiston ashpërsimi? Ashpërsimi konsiston në mbrojtjen më të mirë të kufive të jashtëm të Bashkimit Evropian. Sipas kësaj, në të ardhmen, refugjat që shpëtohen në det do dërgohen në kampe qendrore pranimi brenda Bashkimit Evropian. Në to do të vendoset se kush ka të drejtë të marrë azil. Kështu që kur një refugjat arrin me varka apo anije Evropën, për shembull Italinë apo Greqinë, ai do dërgohet në këto kampe në Bashkimin Evropian që do të ngrihen në mënyrë vullnetare nga shtetet e Bashkimit Evropian. E reja, sidomos për italianët, që e bllokuan përkohësisht samitin mbrëm sepse donin solidaritet me vepra nga evropianët, është që megjithëse refugjati do të regjistrohet për shembull në Itali, po të kërkojë të trajtojë si azilkërkues një shtet i caktuar i Bashkimit Evropian, ai do të lejohet. Ama kushti është që vendi i synuar nga azilkërkuesi të jetë i gatshëm vullnetarisht ta pranojë atë si azilkërkues. Mbeti e kënaqur me vendimet italiane, në fundit ajo e nënshkroi deklaratën e përbashkët të samitit Auron. Kryeministri italian Conte u ankua që me kaq shumë vullnetarizëm nuk kemi vendosur për asgjë në samit. Por pas 12 orësh debatesh me të, me këtë nuk u mor më njëri. Mëtej, veç kampeve në Bashkimin Evropian do të hartohet një platformë për të ngritur kampe largimit të refugjatëve në Afrikën e Veriut. Këto kampe do të shërbejnë më shumë riavdhetësimit, ndërsa ato në Bashkimin Evropian më shumë shpërndarjes së refugjatëve në shtetet të tjera të Bashkimit Evropian. Dhe mëtej, deri në vitin 2020 do të forcohet Agjencia e Mbrojtjes së Kufirit të Bashkimit Evropian, Frontex. Kancelaria Merkel vajti në takim me synimin që të lidhte marrëveshje bilaterale për ripranimin e refugjatëve të regjistruar në shtetet e tjera të BE-s, por që kanë ardhur pa leje në Gjermani. Ky ishte premtimi që Merkeli i kishte bërë CSU-s. U arrit kjo, Auron? Po, Kancelaria Merkel tha se asnjë azilkërkues nuk ka të drejtë ta zgjedhë vendin brenda Bashkimit Evropian ku do të trajtohet procedura e azilit për të. Pas regjistrimit në një shtet të Bashkimit Evropian, vendi i synuar nga azilkërkuesi duhet ta pranojë atë vullnetarisht, ose ta kthejë mbrapsht aty ku regjistrua. Kështu do të frenohet i ashtu quajturi migrim sekondar. Ministri i Brendshëm i Gjermanisë Seehofer kishte kërcënuar që do t'i kthente këta azilkërkues shëtitës mbrapsht në kufit e Gjermanisë. Kancelaria i tha se nuk mund ta bëjë këtë hap të njëanshëm pa marrëveshje paraprake me Bashkimin Evropian. Dhe këtu u ndes mosmarrveshja, që rrezikon se asnjëherë më parë koalicionin qeveritar në Gjermani. Me ato që u arritën në Bruksel, a mund të konsiderohet e kapërcyer kriza e qeverisë gjermane, Auron? Vlerësohet tani se rezultatet në samitin e Bashkimit Evropian bëjnë të kapërcehet kriza qeveritare në Gjermani. Franca, Spanja, Polonia, Danimarka dhe Greqia janë të gatshme të ripranojnë azilkërkuesit e regjistruar më parë te ato. Për këtë do të hartohen marrëveshje bilaterale. Për të negociuar këto marrëveshje të vështira, sipas diplomatëve, kancelaria do të ngarkojë pikërisht ministrin e Brendshëm Seehofer. Me muaj të tërë, ai duhet të negociojë tani pikërisht ato marrëveshje që i vuri si kusht për zgjidhjen e mosmarrveshjes me shefin e tij kancelaren. Auron, unë falenderoj për gjitha këto informacione që përcolle. Tremujori i parë i këtij viti ka shënuar një rritje të ekonomisë me 4.4% krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë, por pavarësisht të shifrave në rritje sipas Instat, konsumi i popullatës gjatë kësaj periudhe kohore rezulton me ulje në masën 3%. Muajt e parë të vitit kanë qenë të mbar për ekonominë e vendit në tërësi,
Rritja e eksporteve dhe prodhimit janë shoqëruar me një rritje prej 4,45% të ekonomisë në 3 muajt e parë të vitit, krahasuar me një vit më parë. Sipas të dhënave të Instat, kjo rritje është më e lartë se e njëjta periudhë një viti më parë. Shifrat tregojnë se rritja ka ardhur kryesisht nga prodhimi i mbarje energjisë elektrike dhe eksporti i saj. Prurjet e kënaqshme për shkak të reshjeve të shumta kanë shtuar prodhimin e energjisë. Aktiviteti i industrisë, energjisë dhe ujit pati rritje me 19,9%. Ndikimin kryesor në këtë rritje e kanë dhënë energjia elektrike, e cila u rrit me 66,44%, duke kontribuar me 15,91 pikë përqindje në rritjen reale të degës së industrisë. Energjia ka dhënë ndikim të madh dhe në rritjen reale të produktit të brendshëm bruto, me 1,93 pikë përqindje. Por pavarësisht shifrave në rritje, sipas Instat, konsumi i popullatës gjatë kësaj periudhe rezulton me ulje me 3%. Sipas metodës së shpenzimeve, komponentët kryesorë të produktit të brendshëm bruto për tremujorin e parë të vitit 2018, krahasuar me tremujorin e parë të vitit 2017, shfaqen si më poshtë. Konsumi final i popullatës, i cili përbën peshën kryesore të shpenzimeve në ekonomi, u rrit me 2,97%. Konsumi final i qeverisë u rrit me 2,59%. Sektorët me rënje në këtë fillim të vitit janë aktiviteti financiar dhe tregu i sigurimeve, por Instat sqaron se në këta sektor ka dhënë efekt kursi i këmbimit, pasi vetë degët kanë shënuar rritje. Aktiviteti financiar dhe i sigurimit ka shënuar një rënje prej 1,16%, indikuar kryesisht nga rënja e të ardhurave nga interesat dhe rritja e shpenzimeve për komisione, krahasuar me një vit më parë. Kryesisht ka të bëjë me normat, me të ardhurat nga interesat dhe me shpenzimet. Megjithatë, efekti i kursit të këmbimit duhet të vlerësohet, ka pasur një ndikim të kursit të këmbimit në ngadalësimin e aktivitetit kreditues, por në terma nominal, duke përjashtuar kursin e këmbimit, aktiviteti kreditues është shfaqur me rritje. Gjatë këtij viti, objektivi i qeverisë është që rritja ekonomike të kalojë kufit e 4% nga 3,9% që ishte zyrtarisht rritja në 2017. Kush kërkon të blejë abonen e re të Urbanit që hyn në fuqi nga data 1 korrike në vijim, duhet ketë me vete një fotografi dhe kartën e identitetit, pasi në të kundërt ky dokument nuk do të lëshohet. Kreu i shoqatës autobusëve urban, Ferdinand Ibrahimi, sqaron detajet dhe kriteret për marrjen e abonesë së re, e cila nuk do të tregtohet më në autobusa sikundër është vepruar deri më sot, por vetëm në pikat e përcaktuara nga Bashkia e Tiranës. Duke nisur nga data 1 korrik hyn në fuqi abonete personalizuara, të cilat mbartin disa ndryshime thelbësore, që nisin me vendosjen e fotografisë mbi dokument. Ferdinand Ibrahimi, kryetari shoqatës kombëtare të transportit qytetas, tregon me detaje elementet e shtuara të sigurisë në dokumentin e ri të prodhuar nga Ministria e Transporteve. E para ka një përmas më të madhe, e cila brenda saj ka edhe disa elementë tjerë që duhet të plotësohen. Po të vini re, lart është një shiriti i bardhë, e cila është një element sigurie, e cila nuk lejon që të arrijë të bëhet falsifikim. Do njeri që do të pajiset me abonet përgjithshme për muajin korrik, duhet ketë me vete një fotografi me përmasa 2.5 x 2.5, njëkohësisht duhet ketë edhe kartën e identitetit, në të cilën ne do të shënojmë thjesht emër mbi emër, ID-n. Kreu i shoqatës urbanëve thotë se pas datës 1 korrik, udhëtimi me abonete reja pa fotografi do të jetë i pamundur, ndërsa për të vërtetuar pronësim mbi abonen, qytetarët duhet kenë me vete sa herë që hipin në autobus, edhe kartën e identitetit, pasi në raste të caktuara mund të kërkohet nga fatorinot. Duke qenë se ka fotografin dhe emër mbi emër, ai është i detyruar që sa herë që të udhtojë me autobus duhet të tregojë dhe abonen, por njëkohësisht dhe kartën e identitetit në rast se ja kërkon fatorino ose kontroll. Për të informuar sa më mirë pasagerët në çdo autobus urban apo pikë të licencuar për tregtimin e aboneve, janë të afishuara detyrimet dhe kriteret për të pajisur me abonene personalizuar. Kjo vlen si për abonene përgjithshme dhe për abonene studentit. Kjo ka qenë një kërkesë e përbashkët edhe jona dhe bashkisë, se bazohet mbi edhe një ligj të vitit 98, e cila e shpreh qartë që çdo abone që shpërndahet është një marrëdhënie individuale ndërmjet personit me operatorin, qoftë privat ose shtetëror. Gjatë gjithë këtyre muajve kemi pasur shumë abuzime. Kemi vënë që një abone duke qenë e pa identifikuar përdoret nga më shumë se një njeri,
ka qenë më e mundshme për të falsifikuar. Ndërkohë, shoqëritë e transportit urban u bëjnë apel qytetarëve për të mos e lënë plotësimin e abonesë për ditën e fundit, për të shmangur kësaj rradhët dhe fluksin e kërkesave në pikat e tregtimit. Spitali Kontinental organizoi konferencën multidisiplinore ndërkombëtare me pjesëmarrjen e 550 mjekëve të huaj dhe ata vendas. Sot është koha e trajtimit të personalizuar të pacientëve në nivel mikromolekular dhe mikroskopik. Ishte ky në fakt konkluzioni i konferencës një ditore që u zhvillua në Prishtinë. Sot është koha e trajtimit të personalizuar të pacientëve në nivelin mikromolekular dhe makroskopik. Ky është konkluzioni i konferencës shkencore, e cila u organizua në Kosovë nga Spitali Kontinental me pjesëmarrjen e mjekëve elitar në fushat e alergologjisë, anestezisë, gastrohepatologjisë, hematologjisë, imazheri, infeksioniste, nefrologjisë, ortopedisë e të tjerë. Drejtoresha e Spitalit Kontinental, njëkohësisht reumatologe Ergeta Ktona, theksoi se puna cilësore e stafit të specializuar ndërthuret me humanitet dhe shumë përkushtim. Po me të njëjtën përgjegjësi, ju bëjmë dije që ekipi elitar i mjekëve të Spitalit Kontinental funksionon sipas një parimi. Ne bëjmë sa dim sa bëjmë, dhe atë që bëjmë e bëjmë me dashuri dhe humanitet. Spitali Kontinental ofron të gjitha shërbimet shëndetësore interne, si alergologjia, pneumologjia, reumatologjia, kardiologji, endokrinologji, gastrohepatologji e shumë të tjera ku realizohen të gjitha procedurat endoskopike, diagnostike dhe terapeutike. E kombinuar në perfeksion me kirurgjin abdominale, të hapur dhe laparoskopike, një pjesë e mirë të shërbimeve kirurgjikale, ku këtu bën pjesë neurokirurgjia, urologjia, kirurgjia plastike estetike, ajo maksilofaciale, të cilat realizohen nga mjek ekselent pranë spitalit tonë. E përpost gjithë këtyre specialiteteve, Gold standardi për vitin 2018 në Spitalin Kontinental e ofron shërbimi i ortopedisë. Për herë të parë në Shqipëri, nga ekipi më i mirë i mjekëve ortoped, proteza e personalizuar realizohet me mjeshtrinë absolute vetëm në Spitalin Kontinental. Dhe ndoshta sot, për herë të parë, ndihem dhe emocionuar që në një audiencë kaq të madhe ju shpreh mirënjohjen dhe për ulem para jush e ndihem me fat që jam trajneri i skuadre kaq cilësore. Dhe jam e sigurt që do ndihem po aq e lumtur si trajneri i Zvicrës me golat e Xhakës dhe Shaqirit. Konferenca multidisiplinore ndërkombëtare ishte e para për Spitalin Kontinental, e mbajtur në Prishtinë, me pjesëmarrjen e 550 mjekëve të huaj dhe vendas, prej të cilëve 22 referuan në konferencën një ditore.